godina që me këtë procedurën e përshpituar të lejeve, subjekte ndërtues Kamale, kemi 175 apartamente. Kemi këtu banimin. Ndërtjana, shmarte ka një të parë, dhe rinjën që është do të përfundon, se ka të gjavë volumë punimesh. Ka të parë në shërbimë, dhe pastaj ka të cimë për janë. Si jemi, Ale nie trzeba pakować. Tak, tak. Tak, Po të mirë në fazën e përfundimit të dinjëve, vetë lehen e kanë marrë që të prafet i pari, është një shkallë dëmi që në akti përstatimit ka dalë në dësik 2, kanë fillu punimet dhe kanë bërë deklarimin e fillimit punimet, që me datë 10 janarë, dhe da jemi në këtë situatë anë që këtu për shumë pak kohë, 147 apartamente që janë në këtë godinë kthehen në gjendjen e tyre të parë dhe kthehen të banueshme. Dëmtimet kanë qenë në krisje të suvaz dhe edhe të mureve. Struktura është rregull. Struktura është në rregull. O, kur punë të gjatë? Para të gjithë ide ka të mund. Para të mund ide. Do të pasurojnë për 180 bit, por që më të apollën e ato administratorin e subjektit, ato të fajnë që nga fundin marsit që e ekstrem të gjithë banetën në një banetë të banushme për të gjithë qytetarët. Punimet i kanë filluar nga sipër për poshtë. Dhe aktualisht këto janë në punë këtu në një në këta apartament. Si e mirë për më mbarë. Për po kështë do të gjithë. Sëri në këtë poshtë dhe njësi traktare, në? 22 njësi. Po, fokusoni njërë ke familjarët, që të pak dhe në familjarët furën, pas taj njësi trektarë mund të majhë që më shumë kohë. Pa tjepë, ku është vëmëndje, ku është vëmëndje? U këtë qërëtarë. Po besoj që në qofë se ju e bënë intensivisht punën... 30 njerës për të më. E pra, besoj që shkurt pensi marsit mund në mbaronë, besoj. Do për të kështë. Në mesi marsit të thonë që të organizojnë. Do përmohë dhe të tjelave. Dhe nga 58 leje që kalquar, kemë nësuar nësit departamenti urbanistikës, përveç 120 leje me nenin 6 me vetë deklarim, bëhen rreth 1152 apartamente që për një periudhë kohë 2, maksimumi 3 mujore, këto rikthehen që të gjitha. Po me këto apartamentet me tamam, me apartamentet, me palazet, sa ka që s'ka filluar akoma me remetimin? Ka të pa filluar, po në procedurën e aplikimit të lejeve, një pjesë e mirë refuzohen, sepse nuk është i qartë dhe nuk është i detajuar projekti i zbatimit të rekonstruksionit. Dhe sidomos janë të penalizuar shumë ata subjekte që kanë shkallën e dëmtimit dhe së tretë. Sipse atje kërkohet një projekt shumë i gjërë edhe kërkohet një mbikëqyrje akoma më... I pra, po ka për këta dërgo për i bëjmë për ire, për i rishikojnë, po? Për i rishikojnë, po. Se këtu është punë duhet nëzikur që të i bëjmë shpejtë, në këtë ratara mund të marrë edhe shumë kohë, për njerës kanë kohë me pritë. Thank you.
Kjo ka përfunduar, ha? Kjo ka përfunduar. Kështë të thash kanë filluar, dhe më thëmë, të gjithë mërë e tine kanë filluar nga lakë, nga kërforë, dhe pastaj dhe do prekin edhe njësi të shërbimit që janë në kalin të dhe. Me përvullimin e punimeve këtu, automatikisht do zbriten nga dhe ndalohet qëra. U mirë është bërë? Shumë mirë. Ty mori këtu është bërë kompletimi, banjë komplet e restoran të paga, ku mëri. I ka bërë, i ka marë përsi për administratori edhe punime të hidraulike dhe elektrike, gjithë të punime. Edhe natural. Me të gjitha me shpenzimin dhe. Po të kërë shpenzimin dhe, dhe më shumë shumë. Jo, pa kërkuar edhe... Banjë është bërë edhe komplet, po. Në mjë dhe qishtë përsa. Shumë. E flagat mjë në shtrejta. E falenderojmë shumë atë. Në më qa falenderojmë e ka për të tyrë, po. Ka për të tyrë e ka për kamë. Falenderojmë duke për durimin, sa i... Do të një rapër me. Nuk ishe shaka. Ishe shaka, po. Gjendo, kjo është e përshëtorin. Ku është? Ka për të. Pa marësie, po i pa atyra jo. Në partë e ambedhe më duhet, në që e duhet rezenësë të zbëtonë. Po, besoj dhe nga me si marësit në baronë në kjo me këtë rritëm, ha? E më nga da fatë, që jemi për që duhet të përdeshtë në gjithë punëtorën, në gjithë kravë në punë që kemi, edhe pse kemi matë si pak, po si të rrishtë i kemi dhonë në drejtinë të tuë. Shumë, ke tjetër t'i përështëni? Do t'i më të leta. Jo, tjetër. Pa, po. Ku ke tjetër? Do të kushërërë, një, dy, të kushërërë, në në dhe të gjumë. Po, dy, për s'ka problem. Një, dhe një. Edhe për në një, dhe të gjumë. Si e mirë? Si a qo? Si ke qe? A regulohë është pinë? Mua më të regulohë, më të arë do të asopësh? Hajë të qovë, të kjo të qovë një gjithë zuar. I s'gjëtë bukur. Ka vinderi për ati pronari, marshpër gjithë, për qina, më shpëtoj dhe kokën. Se ti dhe me ka vinderi që në shpëtoj kokën. Ka vinderi që marshpër gjithë, për qita. Edhe ka da vyrja qife vetë. Banjo të dëmtua? Mund dëmtua, po shumë pak. Jo në një gjë serioze. Që të fyrje në të bohen. Kom të i pacët, pacët e dhomëve, që të fyrje të gjithave. Edhe kjoj muri ishte i prishu, të është bërë muri ri. Edhe këto pacët, edhe këto, edhe ajo, janë të gjitha që ishin të qara në mënyrë. Unë si isha ku t'i qoja dhe, po është një këndrejsi për mua. Shqyrë? Më ndi mua. Shqyrë? Kam ndi e zëtë. Jam një dhe. Do një? Do një? Do një? Jam e t'nashur. Shqyrë? Sa vetë e bëronin këtu? Unë me fanë drejtën jam në vdikë buri para se të fija këtu edhe jam vetën. Për momentin. Kam një vajzë, mbaj një vajzë të vogër të vajzës, edhe ja. Sa këzosh?
Mirë pashim. Gjithë mirë. Janë familje të fundit që e gjithë në shtatë e bashkisë, po përnëm të që evidentuar të gjithë në dosës të kanë njëllën të pa. E do bonus e të kemë përfunduar procesin? Me bonus në që e qërasë. Vashdojmë dhe abdëtojë që të ditë. E të që jemi 2500 familje që kanë përfituar e kanë marë. Janë në trajtime dhe në procedurë, që është procedura e kalimit nga bashkia në bankën në nivellit 2 dhe nga banka në nivellit 2 dhe këtë klienti. Po të vendon janë garantuar, janë mundur. Po. Shumë mirë. Janë 2496 familje, janë të fitur që këtë të qimë. Kërë listë të vetohet zdo ditë, ka fishojmë? Takë do dinave me dëse tre, duhet i thrasësh, dhe i e, gjithu shiko. Nuk kemi kërkuar të i bëni projektet fix, ja u kemi bërë vrejtet, por nuk kemi presim pa fundë. Që hajdeni, urgent, qëkin. Zoti kërë një gjusë, jam pashtu një, kështu një palatit. Katë nëmët nuk ju pitot, dhe e katë gjatë është e blokume. Me diabet jam me qemë. Nuk e kuptej, që do më shumë. Nuk e kuptej. E kena të prishka. Po pra, po. Edhe nuk hypin, nuk kanë fillu punimet fare, sa ka pa njeri me shqy fare. Shpikoj, Jo, se po të fletë. Tani, ne nuk korrim, ne po bëjmë qdo ditë. Dhe qdo natë biles. Dhe ajo që është rëndësishme është të garantojmë që gjitha projekte dhe riparimit jenë projekte që ka standarde. Shumë kanë filluar, një pjesë akoma nuk kanë filluar sepse i kemi këtyre projekte në brapsh. Sepse është shumë e rëndësishme që e para të gjitha shpenzimet t'i paguajnë ata që ju kanë shitur apartamentin dhe e dyta që ata i bëjnë projektet si pas standarde. Kështu që duhet pak durim dhe... Po janë 2 muaj. Zemër, 2 muaj nuk janë asgjë në krahasim me këtë që na ndodhin. Po, po, janë shumë keq. E kuptoj, nuk e vetëm. Jam 75 vjeç. Kur do po ta them unë pra, po ta them unë jam në turp, po ta them kur do bëhet. E kuptoj. E kuptoj pse rrugë, pse të rrit rrugë. Rrugë. Pse e rrugë? Ne sot do të shesë, jena privat me shpi. A je me qira? Me qira. Apo ta paguaj me qira? A se kanë paguaj qira? Jo, qira, jo, lutem. A po ta paguaj, jo më jo lele atis. Qiran e kemi ne, a jemi qirati. A për regull, që ke? Ska marë bërë më do të qiran. Të lutëm, të lutëm adhe njerë. Tani, më falë. Si tani, zonja është brënda në shpi, ti thu ska marë. Po pra, jeni në shpi. Po s'ke në marë, la, sot të shkaroba. Po qa do marë, më zonjë, a jenë shpi më zotri, me qira. Edhe njerë tjede tani, a i lekët i ka të garantuar për dhej sa ti ke letrën dhe ke shkuar me letrën, si s'ke vajt në rrugë. Kështu që gjitha ta që kanë letrën me vendim të këshirit bashkiak, ata janë të garantuar, s'ka asin problem, dhe në rrasët kur për nërë të kërën probleme, se ka rrasë një kërën problem që du më shumë, për s'ka i së shfare kjo, du më shumë blek, ju e thjesht duhet të në bënin e me dje dhe në flasin e ta. Zyudhëm shumë, ne nuk porrim me duar lidhur, dhe një Itali, që gjitha e fuqie madhe, janë nga 10 vjetë, nga 15 vjetë, për kabina dhe për presin të marrë shpia. Ne kemi vetë 2 muaj, dhe 2 muaj janë 1 minutë në krahasim me gjithë të punë që duhet. Se nuk është çështja, hajde të fillojmë. Fillojmë çfarë? Duhet bërë projekti, duhet miratu projekti, duhet që projektet të jenë sipas standardeve. Nesër. Po ti pra s'kena pas. Zoti kryeminist, lutem. Po nuk e çat shoh vështirë i shohim ne. E di ku që ke një shpinë datë me qira, çfarë do shohësh ti? Po dje. Atë, unë jam banuar në gjithë shtatin. E firmës sa zgjidh dashin. Tani du të di çfarë do të bëj me ne. Po çfarë? Për rrugullimin, për riparimet, ku do vazhdoj, se edhe ne kështu
ku jeti? Kurri. Ne kështu zëvëran, ti kurri të shtë? Unë kam 2 ditë që kam dalë nga hoteli, nga asi. Po, dhe kush ki ku je? Tani kam gjithë shpime qëra, këla gjithë. Po, rrego, pra ti do rishë në shpime qëra, dhe këtë punë do në është ne. Sepse kjo punë nuk bëhet me frymën e shenjtë, nuk bëhet sa apë në sytë, rri, ndarë në një që kjo punë do kone vetë. Na e lërën e se ne me këtë punë pëmeremi, ti je me qëra, jenë regull, rria, ti edhe prit. Në regull, pra i sa mund t'jesh regull në këtë fatkesi. Kur të vi dita që do regullohet shpia, do të kremë në shpia. Ka që t'jesh? Sa, unë nuk e di unë, Sandi. Sot të da them ty, se se di asku e ke shpin, asku është procesi. Zonjë, ne po kërkojmë që ata që do meret vetoj shpit, të bëjnë mermetim të thellë. Jo të vinë të bëjnë sikur mermetojnë. Edhe të futen në shtëpi e pastaj bëjnë muri prapë. Kështu që ne aty po kërkojmë projekte të thella dhe mermetimi monitorohet nga ne që të jetë i saktë, siç ishin ta këtu. Kam shku, kam bërë kërkesën që të vinë të verifikojnë, nuk kanë akoma të verifikojnë. Kosh administrata. Dgjoj këtu. Jam bërë me mira e me mira verifikime. Të gjitha do verifikohen. Ke mund nuk kanë ardhur. S'kan ardhur ti. 1 muaj e gjys, 2 muaj. Do presësh? Virrava? Kur të virrava? Se më ndonë. Po, se janë mira shtëpi. Ne u paflem edhe. Dhe ndërkohë, nëse ke një ankesë për të gjë, nga dita e hënë në të gjitha bashkitë po bëhen të gjitha listat, do shkosh në njësinë administrative dhe do kërkosh dokumentet. Zoti kryeministër, banoj në pallatin mbrapa që është gjendje katastrofë. Deri tani nuk ka filluar asgjë, përveç se në pallatin tonë, po të afroni, janë futur dhe koshat e rrugëve brënda. Një sekund. Një, e dyta, puna vidhen apartamentet. E para... Nga shkallët e pallatit, janë vjedhur të gjithë instalimet e brëndshme të apartamentet. Një sekund. Nuk kemi askën që ruan objektin. Një sekund. Një sekund. Po. E para, mos fol palidhje. Nuk ka palidhje, me shpir... fakte konkrete. Ja, fakte për fakte, unë për fakte për fakte. Kur thua nuk ka filluar asgjë, mu këtu për balë ke, që po mbaron. Dhe si këtu kanë filluar edhe në shumë vende tjera. Në... Ti flet për atë personale. E kuptoj. Po mos thuaj nuk ka filluar asgjë. Kan filluar shumë dhe nuk bën dot gjitha për herë. Pra nuk kemi ne aq njerëz dhe aq mundësi se si ka askush në botë sa që janë apartamente. Ne gjërat do i bëjmë rradh. Ti ku rri tash në momentin e vogël? Ku rri në plazh, në shtëpi me qira. Qiran kush ta paguar? Pjesëri shteti, diferencën vet. Bravo. Rri atje dhe prit të vi rrava që të rregullohet apartamenti dhe të vish ty në apartament. Po mirë, po për faktin që nëna vite dhe amortizohet akoma dhe për faktin do merret firma ndërtimit, do t'i bëjë të gjitha instalimet, do t'i bëjë të gjitha gjërat si duhet që ti të vish të rrish. Po minimi po vjen në apartamentet për ditë. Edhe një herë po të them. Nuk është dëmtuar nga. Lutem shumë tani deri këto tani po vjen në apartamentet për ditë. Po vjen pra. Po lere pra tash të lutem shumë, ti fol për veten tënde. Po për veten time pra. Po, instalimet elektrike janë shkuar deri nga shkallët. Dhe po të flas edhe një herë tjetër, instalimet elektrike do t'i vendosi ndërtuesi, s'ke pun fare ti, nuk do të thotë njëri dyra të vendos instalimet. Po mi mos të ndodhi në instalimet, aty nuk duhet ketë një rojë që të ndodhi. Edhe një herë tjetër, jo. Instalimet elektrike do t'i vendos, ti do t'i gjesh instalimet elektrike kur të vish, me instalime me të gjitha. Dhe çfarë problemi? Po kam problemi se nuk luhet objekti, un kam gjithë pasurinë e jetës aty brenda. Në shtëpinë tënde kanë hyrë dhe nuk do të hyrë. Instalimet do të vendosen përsëri. Ai çfarë po më thoni tani? Nuk ka security më zonë në një. S'mund ta thuash atë zonë, se thuhet. Po çfarë ti them tani? Po se thuhet do të s'ka security, nuk kam më zonë, jo absolutisht. Edhe një ditë mos ta pengo dhe mos ta shqetësoj. Absolutisht. Sa ti kërmini? Po kërkoj një zgjidhje imediate, sa më shpejt e të mundur. Nuk ka. Zgjidhja ka kone vetë. Jo nuk di. Ne ne kemi folur, kemi bër bisedime me ndërtuesin, i cili është dakord fillë punime, po thotë kemi ngërsh, nuk mund të ndërtuesi nuk do të filloj punimet pa sjell tek ne projektin gjë sipas standardeve. Kupton këtë gjë? Zoti nuk mund ta lejojë. Dhe për shpejtimin ja kërkojmë ne ndërtuesit dhe ti ndërtuesit mos hajtë tregosh mua çfarë thotë ndërtuesi, po thotë ndërtuesi bëj projektin siç duhet. Dhe jo të vit tregoj prapë. Zoti, unë të kuptoj shumë mirë, po më kupton ti mua një çastë të tjerë. Zoti, zoti kryeminist, sa dash për gjithë pas. Ne shohim çdo ditë lajme media, flitet vetëm në Tiranë. Për Durrësi nuk po dëgjojmë asgjë. Moj zoj çfarë dëgjosh Durrësi ne ku e ke? Ne po, duam të fillojmë. Ai është pallati i ri kryeminist. Moj zoj. Doshta ai ka problematika shumë të vogla se jo. Si ai dhe si shumë të tjerë janë duke mermetuar. Po ta shpjegoj prapë, tash unë nuk e kuptoj dot se çfarë po thua. Zoti kryeminist, më thoni. Po ju e dëgjoj. E di se puna shkoni pak në Itali dhe shikoni ku janë ata. Po pse krahasohesh me një vend që s'ka vazhduar me kryeminist? Duhet vazhdoni me një vend që ka bërë progres, që ka ecur më shpejt se Italia. Zoti kryeminist, nuk e kuptoj. Faqit ka su me Italinë, se e më përpara.